Nga qyteti Elbasanit ka startuar faza e tretë e garës europiane të ciklizmit 75 Tour of Albania, ose rrethi 75 ciklizmit. Me organizimin e Federatës Shqiptare të Ciklizmit, Ministrisë Arsimit, Rinisë dhe Sporteve, Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar dhe me mbështetjen e Unionit Botëror të Ciklizmit, është duke u zhvilluar ky tur i cili e ka kthyer Shqipërinë në kryeqytetin europian të ciklizmit gjatë këtyre ditëve. Në këtë garë marrin pjesë 13 shtete europiane si Italia, Kroacia, Mali, Austria, Belgjika e tjerë. Sot marrin pjesë 13 ekipe nga të gjithë vendet e Evropës, shumica e vendeve me ciklizëm të zhvilluar, rrethi i 75 ciklistik është jubilar, por në 5 vitet e fundit duhet të thënë që është ndërkombëtarizuar falë iniciativës Federatës Shqiptare të Ciklizmit, Ministrisë Arsimit, Rinisë dhe Sporteve dhe ndërkohë Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar dhe sigurisht Unioni Botëror i Ciklizmit. Në garën Korçë-Elbasan të një dite më parë skuadra shqiptare bëri një paraqitje dinjitoze, ku ciklisti Giuliano Camberai u rënditi dyti duke lënë pas ciklist me më shumë eksperiencë. Kombëtarja e Shqipërisë, ky është rrethi ciklistik i Shqipërisë me performancën më të mirë për kombëtaren tonë kuqezi të biçikletave, sepse po t'i referohemi etapës së djeshme, gjatë gjithë kohës ciklistat tanë kanë qëndruar me grupin kryesor, madje suksesi u evidentua shumë bukur në finishin e garës këtu në Elbasan, sepse ciklisti ynë Giuliano Camberai u rendit në vendin e dytë me një kohë shumë vogël, thuajse me foto finish, siç quhet në gjuhën e ciklizmit, dhe duhet të thëmë se nga bishqemi në Elbasan, drejt finishit është rritur ndjeshëm ritmi që ka mbajtur ciklisti ynë, i ka qëndruar besnik qëndrimit në grup, por sa po ka marrë, do të thoja, kthesën e fundit nga stadiumi Elbasan Arena deri drejt vijës finishit, ritmi i ciklistit ton Giuliano Camberai ka qenë, do të thoja, fantastik. Në qyteti Elbasanit, ciklistët u nisën për të kapur vijën e finishit në Vlorë. Në këtë garë, një paraqitje pozitive veç kombëtares shqiptare ka bërë edhe skuadra përfaqësuese e Italisë, e cila mban vendin e parë.